Vëllai i madh këtë herë pas ka një zemër të madhe dhe që nga te jetë bujar, ndërkohë që prisnim tek zarfi gri një lloj dënimi apo dhe një lloj ndëshkimi për 2 apo deri diku në 3 persona, i futi të gjithë në televotim, edhe pse gjatë këtyre ditëve që u trajtuan dhe në Prime kishte prekje fizike, kishte thirrje për vetvrasje, kishte lojra të ndyra, fjalor të gjitha. Por çfarë bëri? I futi të gjithë në televotim. Por do të ndalem edhe pak tek pjesa më kulminante, tek rikthimi i Tonit si banor në atë shtëpi. Kemi parë dhe në formate të tjera që janë rikthyer banor që kanë dalë nga ajo shtëpi si pasojë një televotimi, kokë më kokë apo ku kanë qenë në grup. E kemi parë dhe në Big Brotherin e Shqipërisë. Por kësaj radhe me Toni ka një lloj gritësie e cila vjen si pasojë asaj që është kuptuar në rrjet që produksioni për të shlyer gabimin që bëri me nxjerrjen e Tonit ndërkohë që duhet nxirrte labin e ri, nxorri Toni gabimisht dhe futi në kapsulë dhe riktheu në lojë duke i hequr çmimin të madh si u dha si propozim dhe si ofertë 3 banorëve, Benitës, Arditit dhe Labit që janë miqtë e tij dhe Benita një lloj lidhje. Sigurisht që do thonin po dhe po flitet shumë në rrjet që ai përfut informacione, sigurisht që ai epicendrën ai e ka tek për të përçarë dyshen Klodi Londrim. Edhe pse me Elionën u tregua i afërt, por do të saktësoj një gjë pastaj për këtë situatë. Sa i takon Klodi dhe Londrimit, Toni foli atë që është folur në emisione që ka një lloj dyshimi për këtë afërsinë që kanë djemt edhe sipas Tonit, është Klodi ai që po e luan lojën e biseksualit, kurse për Londrimin hodhi hipotezën që mund të jetë gay. Sigurisht që Toni ka qenë një nga banorët që unë kam vlerësuar për atë energjinë e mirë që kishte në fillim, për atë djalin simpatik, për atë djalin me vlera, të edukuar, të emancipuar, por ndërkohë bëri një lojë të keqe me bian që e pranon vetë, pastaj për Benitën thotë që kanë ndjenja, por banorët që futen në shtëpinë e Big Brotherit dhe që kanë qëndruar jashtë dhe që ka një lloj informacioni dallojnë shumë nga përkraja e publikut, se ka banorë që kanë dalë, por e kanë pasur mbështetjen e publikut që ka qenë Efi dhe edhe që shkoi në finalen e Big Brother 2-shit në Shqipëri. Por për Toni sikur ka një lloj gritësie në komentet, por nuk duhet të marr shumë bazë komentet se janë përqendruar më së shumti në treshen Klodi, Londrim edhe Eliona. Por duke u ndalur ende tek rikthimi i Tonit, nuk më pëlqeu, le të themi, një lloj gjuje që nëna e Benitës kishte duke e paralajmëruar që ki kujdes. Është bërë shumë e pajatshme që prindër futen në ato shtëpi ose të marrin vajzën dhe djalin dhe të bëjnë një banor dhe ta drejtojnë dhe t'i japi një lloj udhëzimi shtëpisë. Labinjo Noti është bërë kapiten dhe sigurisht një lojtar si ai që është dinamik në lojë, është një dinamit edhe në shpërthimet e tij, ka bërë një zgjedhje duke vënë Benitën dhe kushtrimin në dhomën e gjumit. Kjo duke marrë parasysh edhe fjalën e nënës së Benitës, pasi Benita atyre po i del nga grupi ku është pjesë Labi, Alba, Shkurta, Toni, Edi, Ludoli, Arditi, kaq. Edhe për ta konfliktuar ndoshta me pjesën tjetër të grupit, pasi edhe Labi e ka sulmuar këto orët e fundit shumë kushtrimin, e vun pikërisht për këtë arsye. Kurse në borë vun Edin dhe Arditin pas një interes, Eliona dhe Hygerta bashkë për në punë të shtëpisë as një interes, por në kuzhinë ka vënë Sasën, Albën, Klodin, Labi vetë dhe Fjollën dhe Jasminën. Pra, disa personazhe që mund të eskalojnë lehtë në acarim apo edhe në degradim të sjelljes së tyre, siç ishte ajo që pa kohë më parë Fjolla është përfituar, e kam thënë edhe në një emision që tani më Fjollën po i shikojmë në video vetëm duke bërtitur, vetëm duke sharë, vetëm e tensionuar, duke u loritur, nuk ka më thelb loja e saj. Edhe pse kur u fut në shtëpi kishte një lloj simpatie publiku, pasi dha atë energjinë dhe vibe-in, sikurse po ndryshoi lojën me komunikime, me biseda, me atë vërtetësinë e saj, tani vetëm po bërtet, po uloret, po let, po tshiret, po shan, po ofendon, s'po më pëlqen as pak Fjolla tani. Kurse Bian dhe Labinotin e ri i kanë lënë bashkë, Kurta dhe Ludo bashkë në asnjë gjë interesante. Kjo ishte edhe ndarja që Labi bëri si
Kapiteno, që fitoi sfidën, që është shumë e donte, sigurisht që ditë të trazoj ujrat, po dhe ditë të japi një lloj qasje të gjithë situatës. Tani se si do t'ja bëjnë me Benitën që është me Tonin, por që Benita ka një lloj interesi me Klodin. Ky fundi thos të ka përdorur për lojë, edhe pse ju shpreh Elionës se këtu dua të ndalen pak në çështjen me Elionën dhe me Klodin, pasi edhe pse publiku ka një lloj pëlqimi për ata të dy, është Klodi që i ka thënë Elionës ti ke shkuar larg me mendime. I kam parë me vëmendje ato situatat midis tyre, komunikimet që Eliona flet me gjysma fjalësh, flet me gjysma të tërguaj transparente me publikun, i hapi shumë sinjale dhe shenjë që do flasim jashtë, i thot ke bërë gabime në lojë. Pra, ka një lloj afeksioni Eliona për Klodin që don ta përdori, që edhe Toni e tha për lojën që po bën Klodi me Benitën, me lëndrimin, me këtë të qenurit biseksual sipas tij fake, edhe që publiku nuk e di se çfarë ujrash ka dashur të trazoj Toni lojën, por deri diku e ka trazuar pasi ka pasur edhe polemika. I pari që ra dakord me të ishte Edi, që sipas Tonit Ludoli e ka nxitur për keq dhe nuk është një mik i mirë. Edi tha unë të besoj ty vllai, tha Toni, dhe sigurisht do të shikojmë këtë narrativën, pasi janë personazhe që janë pjesë e një grupi, por janë personazhe që janë kryelart. E duke u rikthyer për ta mbyllur thelbin e mendimit për Klodin dhe Elionën, mendoj që nuk po luajnë pastër, ka një lloj gritje, vetëm qeshin, buzëqeshin, hedhin fjalë, ngacmime, provokime, po fole trosh, thuaj më pëlqen dhe kaq. Thuaj që kam të dashurën jashtë dhe nuk mund të bëj lojë, nuk më pëlqen, por edhe e bën, pastaj e tërheqë kpute se kpute na lodhën, realisht. Okej, janë një grup interesant, por nuk është se po bëjnë ndonjë gjë të jashtëzakonshme në atë shtëpi, se Eliona, padyshim që unë kam shprehur që është e ftohtë, por është shumë e kornizuar në sjelljen e saj, është shumë jo transparente, jo e lirshme, në krahasim për shembull me Fjollën që është përthënë eksploziv, nuk i mban gjua fjalën. Eliona është më e përmbledhur, më në këmbë në tokë dhe më e ftohtë, por jo që do të thotë që është më transparente me publikun, se e thash edhe dje kur kishte bisedën me Klodin që i tregonte për historinë e saj jashtë, ku ka qenë minorene në lidhjet romantike, vllai i madh nuk e lejoi. Pra ka një lloj tendence për të bllokuar dhe për të mos lejuar atë që flitet jashtë, pasi do të prishet e gjithë ajo kornizë që është krijuar për Elionën, një vajzë me norma që është lavdëruar shumë nga mbështetësja e saj opinioniste Leonora Jokupi, që e ka quajtur një angjëll, dhe sigurisht që duhet të vazhdojë kjo narrativ. Shtëpia e Big Brother Kosova është me tensione, tani më ku grupet janë ndarë thelbësisht dhe tani më ku grupet janë ndarë në mënyrë kategorike dhe do të duan të sulmojnë, por gjëja që është shumë qesharake dhe shumë e kuptueshme është që Alba i tregon, do merremi me këtë, do merremi me atë, demaskime, thot Alba, do bëjmë demaskime të falsitetit, dhe nuk e di pse kapet me Benitën, Benita që shpërthen vërtet, jo me nanën time. Padyshim që ajo shtëpi është bërë çorap, uroj që të kthjellen nga mendja dhe të bëjë një lojë të bukur me një lloj protagonizmi të lezetshëm, dhe jo vetëm me një lloj banaliteti që shumica e tyre po e ofrojnë dhe po cilësohet si një lloj konsumi jo i duhur për publikun.